përgatitësi atletik I skuadrës dhe fizioterapisti I skuadrës. Si ka qenë ky sezon për Egnatian fizikisht, le themi? Po. Që kur e morëm detyrën në fillim të verës në muajin korrik, në objektivi jonë ishte gjithmonë Kupat e Evropës dhe ndërtimi I ekipit u bë shumë I përzgjedhur dhe shumë I detajuar nga profesori nga Tetova. Dhe bashkë me ne ai bëm një punë shumë të mirë në një muaj që ndetën pjesën orë. Atje më thonë të drejtën ne e dim se çfarë vuan një ekip kur rrin një muaj në përgatitje në fazë përgatitore. Besoj dhe ajo fazë na vleti për gjithë të sezon. Dhe këtë ja morën vërtet, ja morën frytet të tani. Edhe vendin e tretë për pjesëmarrjen e Kupës Evropës, por edhe sot një, që ju e pat vetë fizikisht, ekipi jonë ishte shumë, në fakt, s'ka gjë. Ishte shumë shumë më lart, ishte shumë shumë më lart se ekipi I tjerë. Edhe një ekip që për mendimin tim, jo për mendimin, po si specialist më falni, si specialist I përgatitjes fizike të ekipit, që mon matet me dëmtime që ka një ekip. Kush është lojtari që lodhet më shpejt për batut kjo edhe në stërvitje dhe në përgatitje? Jo, lodhe nuk lodhe në shpejt, më thënë drejtë, por është dëshira që gjimon futbolistët nuk e kanë shumë qef kur brapojnë, ose kur kur jep një ngarkesë, oh, na lodhe profesor, na lodhe. Ti je personi më I urryer te lojtarët. Fix, dhe bile që ditë në parë që kam ardhur dhe edhe më thonë bo, të na losh, bo na lon, por ja, sot me thënë të drejtën ishte një fest dhe një komplet ajo puna e madhe që ne kemi bërë bashkë me stafin deri sot. Dhe arritëm në qëllimin dhe bashkë me presidentin që duhet të falënderoj për gjitha gjërat që suportin që na ka dhënë. Po mos harrojmë edhe kemi edhe lojtar shumë të disiplinuar, përveç ato ndjeshin lodhje, por më në fund fare sot të gjithë më uruan. Jo vetëm mua, por gjithë. Është një lloj siç keni ju këtë Oversportin, që keni një drejtor të mirë siç është Alban Xhihani, që ju përgëzon për punën që bëjnë, këto kemi edhe ne një president që I cili na rriqe bon afër na jep kuraje për të punuar çdo ditë. Kush është lojtari që le të themi kërkon më shumë ndihmën në duarve tuaja, që kërkon më shumë masazhe, kërkon më shumë relaksim? Si më falni për zërin se nga festa, falenderoj gjithë ekipin e vallë parë për këtë sukses të rritur. Me të drejtën ta them, ka vajshe, na ka marrë qafë ai kasa vllaj që na mori shpirtin. Para mrapa na ka myt. Po s'kena pas shumë fal punës përgatitësit të trajnerit ton, i lirë të tova që sa po del. Nuk kena pas shumë punë, domethënë do të falenderojmë Zotin rreth parë dhe punën tonë rreth dytë, domethënë që s'kena pas dëmtime apo gjëra që na kanë penguar në rrugën tonë. Ke visa nëse ka diçka nga studio? Gendi? Përshëndetje. Sigurisht që forma mire e skuadrës të urimën rreth parë dhe takzoni titullin sepse ju jeni dhe vendali aty, kështu që ndjeni dy fish. Sigurisht që puna një skuadre shikohet edhe vlerësohet në ditët e sotshme edhe nga përgatitje fizike. Pyetjen e parë e kam serioze dhe pastaj do ju ngacmoj me diçka. E para është mendoni se skuadra juaj mund ta përballojë edhe ngarkesën fizike europiane dhe e dyta sigurisht në do ju thot që janë të gjithë profesionistë disiplinuar, po çdo skuadër ka të llastuarit. Po aty ke ju, kush është I llastuari? Po të përshëndes Muçe, unë të përgëzoj për pyetjen që bëret. Kjo është një pyetje e fitës shumë specialistë vënë në dyshimshëm një përgatitje të një ekipi. Jo vetëm pjesën e kampionatit që përballojnë, por tani është një fazë tjetër që ne duhet të përballemi me ekipet që kanë përgatitje më të lartë se ne, besojmë kampionatin me nivelin e kampionatit që kanë. Por ne kemi programuar edhe fazën se cilën do ta bëjmë mbas 10 ditësh pushimi. Dhe besoj që do ta themi se me këto lojtarë që kemi, profesionistët që kemi, do të përballojmë me sukses edhe ndeshjet se cilën do të na takojnë me. Besoj që do jemi okay. Sepse faza më të mirë ose më pjesa më të mirë dhe duke parë edhe përgatitjen e ekipit dhe freskinë e ekipit, do themi se me këtë do ta realizojmë me sukses. Tjetra? Ja bëra, kush është llastuari tek skuadra okay. Juaj, se ka dhe të llastuar. Llastuar, gjithmonë çdo skuadër ka të llastuar sepse edhe siç e thash më parë, ka lojtarë që nuk pëlqejnë ngarkesat, por fund fundit ato kur hyn në fushë pastaj moment që rezultati tyre vjen dhe freskia tyre vjen, atëherë ato të përgëzojmë më radhë. Llastuari
Ja, siç tha dhe doktori që parë, kasa është çik kështu e lastuar që vjen as por është që mund rezultative dhe mërzitet kur nuk realizon, kur nuk finalizon, por i bën shumë, është një profesionist i vërtetë.